Njerëzit që nuk dëgjojnë, komunikojnë duke përdorur gjuhën e shenjave. Gjuha e shenjave është një gjuhë vizuale që përdor si mjet komunikimi sistemin e lëvizjes së duarve, lëvizjes së fytyrës dhe të trupit. Gjuha e shenjave nuk është gjuhë universale. Çdo vend përdor gjuhën e vet natyrore të shenjave, njësoj si gjuhët e folura. Në disa vende, gjuhët e shenjave njihen si gjuhë kombëtare. Zhvillimi i gjuhës së shenjave është i lidhur ngushtë me kulturën e njerëzve që nuk dëgjojnë, me cilësinë e sistemit arsimor për njerëzit që nuk dëgjojnë, me aksesin e informacion e të tjerë. Njohja e thelluar e gjuhës së shenjave ndihmon në zhvillimin e domosdoshëm të aftësive njohëse, sociale, emocionale dhe gjuhësore të fëmijëve apo të rriturve që nuk dëgjojnë. Sipas statistikave botërore, shumica e njerëzve që nuk dëgjojnë nuk marrin shkollim. Rreth 80% e 70 milion njerëzve që nuk dëgjojnë në botë nuk kanë asnjë akses në arsim. Vetëm 1-2% e njerëzve që nuk dëgjojnë arsimohen në gjuhën e shenjave. Arsimi është një pjesë e rëndësishme për formimin individual të çdo njeriu. Njohja e gjuhës së shenjave dhe shkrim leximit tek fëmijët që nuk dëgjojnë është shumë në nivel mesatar. Analfabetizmi dhe aftësia e pjesshme e leximit është problemi më serioz tek njerëzit që nuk dëgjojnë. Në Shqipëri, mendohet se janë rreth 39.000 njerëz që nuk dëgjojnë. Njerëzit që nuk dëgjojnë në Shqipëri arsimohen pranë Institutit të nxënësve që nuk dëgjojnë në Tiranë. Instituti i njerëzve që nuk dëgjojnë synon për një integrim sa më të mirë të këtyre njerëzve në jetë. Megjithatë, pavarësisht kontributit dhe dedikimit të stafit pedagogjik, mungesa e përdorimit të parimit të dy gjuhësisë gjatë arsimimit të këtyre fëmijëve çon në rezultate shumë të ulta të mësimdhënies. Kjo dobësi i shoqëron ata gjatë periudhës së tyre të shkollimit dhe për gjithë pjesën tjetër të jetës. Në të njëjtën kohë, sistemi arsimor nuk siguron një arsimim të mëtejshëm pas përfundimit të arsimit 9-vjeçar. Fëmijët që nuk dëgjojnë duhet të kenë qasje cilësisht të barabartë në arsimim me të gjithë fëmijët e tjerë. Ashtu si të gjithë fëmijët, fëmijët që nuk dëgjojnë janë të lindur me të njëjtat kapacitete themelore për mësimin dhe gjuhën. Ata mund dhe duhet të arrijnë potencialin e tyre të plot me programe arsimore cilësore. Shikoj, familja, përtoj, jo, mitoje e mirë. Sot jetojmë në botën e komunikimit dhe të zhvillimit shumë të shpejtë të teknologjisë informative të komunikimit. Në këtë situatë të re, i gjithë sistemi arsimor në botë është në rrjedhën e ndryshimeve rrënjësore për të bërë të mundur përshtatjen e kurrikulave me TIC. Në këtë kuadër, është rritur tendenca e përdorimit të TIC gjatë procesit të mësimdhënies. Është vlerësuar se përdorimi i teknologjisë informative të komunikimit gjatë procesit të mësimdhënies ndikon në rritjen e performancës së nxënësve, rrit motivimin e tyre dhe bën më interaktiv procesin e mësimdhënies. Në këtë kontekst, Ministri i Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike ka filluar zbatimin e projektit iLearn. Ky projekt do të hartojë dhe zbatojë për herë të parë në Shqipëri një iniciativë pilot të konceptit e-learning, duke nisur këtë proces me fëmijët që nuk dëgjojnë. Ky projekt ka për objektiv kryesor të lehtësoj procesin interaktiv të mësimdhënjes në Institutin e nxënësve që nuk dëgjojnë nëpërmjet metodës e-learning. Në këtë kuadër, projekti konsiston në krijimin e një databaze që do të përmbajë alfabetin daktil në format multimedial, fjalorin e gjuhës së shenjave shqipe të digitalizuar për herë të parë, të shoqëruar me përkthimet dhe sqarimet përkatëse, ndërtimin dhe konfigurimin e një aplikacioni të dedikuar për gjuhën e shenjave,
mundësimin e 450 tabletëve për të përdorur gjatë procesit të mësimdhënjes. Ky projekt zbatohet nëpërmjet një bashkëpunimi të ngushtë mes Fakultetit të Shkencave Natyrore, Shoqatës Kombëtare ANAD dhe Institutit të nxënësve që nuk dëgjojnë. Për këtë projekt do të shfrytëzohet eksperjenca 15 vjeçare e ANAD në kërkimin dhe dokumentimin e gjuhës shqipe të shenjave, si dhe databaze e fjalorit të gjuhës shqipe të shenjave. Fakulteti Shkencave do të kontribuojë me projektimin, programimin dhe dizajnin e platformës digjitale. Institutin nxënësve që nuk dëgjojnë do të ofrojë asistencën pedagogjike për ndërtimin e kësaj platforme dhe do të bëjë të mundur testimin dhe korrektimin e saj sipas nevojave të fëmijëve dhe të procesit mësimor. Ministria e Arsimit dhe Sportit, si partner dhe mbështetës institucional i këtij projekti, do të bëjë të mundur sigurimin e politikave afatgjata për përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies, metodologjisë së përdorur dhe sistemit arsimor në përgjithësi për njerëzit që nuk dëgjojnë në Shqipëri. Organizata italiane Cestas, si partner në projekt, do të ofrojë eksperiencën e saj në realizimin e platformave e-learning. Përfitues të këtij projekti janë Komuniteti i njerëzve që nuk dëgjojnë, Instituti i njerëzve që nuk dëgjojnë, prindrit dhe familjet e fëmijëve që nuk dëgjojnë dhe interpretët e gjuhës së shenjave. Numri përfituesve të drejtpërdrejt do të jetë 450 fëmijë që nuk dëgjojnë, të cilët ndjekin Institutin e nxënësve që nuk dëgjojnë. Ky projekt financohet nga IADSA dhe zbatohet nga Ministri i Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike në partneritet me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit.